Mësuesit dhe nxënësit, sipas rregulloreve të brendshme të shkollave, duhet të paraqiten në ambientet e mësimit me uniform. Pavarësisht se kjo është e përcaktuar dhe vetë mësuesit veshin përparësen e bardhë, nxënësit në gjimnaze dhe nëntëvjeçare e shkelin këtë pikë të rregullores. A keni uniform ju këtë shkollë? Po. Po pse se keni vesh? Po ditë me shi nuk është e vesh. Që është edhe ftohtë. Keni edhe për dimër edhe për verë? Po. Një me në mund që. Po në ditë me shi sërse ju thonë gjë mësueset për shumë? Së është problem për të në shkollë? Të një edhe sezon për dimër. Normal. Po. Bëjnë pak për jashtime. Se keni vesh uniformën? No. Uniformën? Qa, dita mërkur vesh... Në gjë në mësim? Në thonë, po... Vesh pa unë në vishë të uniformës. Ndërsa liceu artistik Jordan Misja në krye qytet nuk e ka uniformën të detyrueshme, dhe nxënësit nuk tregojnë kufizime në veshje gjatë ditëve të mësimit. Për ta nuk ka një kod veshje, por liri në stil, sepse si që thonë, me veshjen shprehin personalitetin. Jeni të lirë të visheni si dëmë? Do me thëmë brenda shkollës, po. Nuk lejo. Do t'jemi pak të regull, për që... Asë nuk në thonë gjë, për derisa nuk ka uniform. Po ju, do doni të kishtë uniform? Ja. Po për mendimin, po. Do me thënë se do identifikoheshi më shumë si një shkollë. Të kanë thënë gjë ty që ke vesh funcat? Për shembull, unë sot kam saxhën edhe duhet të jesh pak më serioz ose më bukur se çdo ditë. Për shembull, nuk mund të shkosh kështu në saxhë. Jo. Edhe ti me pantalona të grisë. Po. Jo. Jo. Je artist. Ne kështu kemi qenë gjithmonë. Vishemi si pas ditit, me të grisura, me fund, me këshu, normal që të thonë, mos u vish këshu. Po ne edhe kapemi të pjesa që nuk ka uniform.